sot edhe 14 shekuj e gjys prej zbritjes së Kur'anit. Kemi njerëz që në aspektin moral janë të verbërt, në aspektin shpirtëror janë të shordhërt. Sot kemi njerëz të cilët për fat të keq ju mungon harmonia mes mendjes dhe shpirtit. Sot kemi të atill të cilët qëllimshëm nuk lejojnë që natyrshmëria e shpirtit ta ngrit kokën. Sot shumë njerëz në mënyrë të qëllimshme janë dalin vullumin dhe zërin ndërgjegjes. Allahu dhul Gjelal e krijoi njeriu me ndërgjegje. Allahu fuqi plot e krijoi njeriu me këtë instrument kaq të rëndësishëm. Ndërgjegja është ajo e cila çdo njeri i cili gjatë ditës ka shpreh negativitetin e tij dhe është bë keqbërës, në mbrëmje i vije ndërgjegja të koka dhe e qorton. Por kemi edhe të atill që qëllimshëm dëshirojnë ta mbytin dhe të mos lejojnë që zëri i ndërgjegjes të dëgjohet. Prandaj, me lejoni pa humbur kohë fare, i lexojmë këto 10 ajete që i kemi përgatitur për sot. Thot Allahu fuqi plot, në ajetin 35 An'am: "Wa in kana kabura 'alayka i'raduhum", nëse ty të vjen vështirë dhe po lëndohesh se ata ty po të kundërshtojnë. Dëgjoni, ky ajet i drejtohet pejgamberit alayhis salatu wassalam, nga sa ai përjetonte momente të vështira kur idhujtarët e Mekës dhe njerëzit me të cilët ai jetonte së bashku me ta e refuzonin dhe e kundërshtonin shpalljen nga jo besimtarët e Mekës. Prandaj Allahu dhul Gjelal nëpërmjet këtij ajeti dëshiron t'i kujton pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam se udhëzimi është në kontroll të plot në dorën e Zotit dhul Gjelal. Këdo Zoti e udhëzon dhe ja hap mendjen dhe shpirtin e tij. Por nuk është në dorën e pejgamberit, por pejgamberi alayhis salam e ka për detyrë dhe në dorën e tij është që ai t'i thret dhe t'ua kumton dhe t'ua transmeton në mënyrën më të bukur, ashtu siç e ka bë pejgamberi alayhis salam në mënyrën më perfekte, kumtesën dhe thirrjen e tij në rrugën e Zotit te baraka taala. Edhe nëse pejgamberi do të kërkonte rrugë në tokë apo shkallë në qiell në mënyrë figurative për të sjellë ndonjë provë tjetër nga këto provat që Kur'ani i sillte, nuk do të mjaftonte për ata që nuk duan të besojnë. Prandaj i thot Allahu dhul Gjelal pejgamberit: "Fa in istata'ta an tabtaghi nafaqan fil ardi", sikur ti do të gjeje rrugë alternative në tokë, au sullaman fis sama, apo do të kishin i parë shkallë që ata do të kishin mundësi të ngjiten deri në qiell, prap ata të cilët janë rreshtu si mohues e kundërshtar e refuzues, prap do të mohonin.